Në çdo shkurt të çdo viti festohet viti i ri kinez, dhe këtë vit për vitin 2021 është viti i buallit. Ndaj dhe rrjetet sociale kanë vendosur që ta festojnë në mënyrën e tyre, duke shtuar disa opsione shtesë në mënyrë që të gjithë personat, të cilët janë të mbyllur për shkak të situatës së pandemisë, mund të arrijnë të bëhen pjesë e komuniteteve të përbashkëta dhe të ndjekin njëri tjetrin. Le të ndjekim konkretisht se për çfarë bëhet fjalë. Sikurse vjet re, në Instagrami konkretisht ka bërë një historik i cili mbledh të gjithë personat, të cilët janë duke përdorur opsionet e Instagramit dhe janë duke festuar vitin e ri kinez, të bëhen së bashku dhe të shohin postimet e njëri tjetrit. Që të bëhen një pjesë e këtij grupi, i cili mban emrin viti i buallit, duhet vetëm që të përdorni një nga ngjitësit, të cilët Instagrami për vitin e ri kinez ka vendosur në dispozicion, të cilët do të zgjasin deri me datë 17. Se si t'i gjejmë këto ngjitësit në Instagram dhe të bëhemi pjesë e këtij komuniteti në Instagram, do të shohim tani. Mjafton që të hapni story në Instagram dhe më njëherë do të vini re tre ngjitësit kryesorë të cilët Instagrami ka vendosur në dispozicion për vitin e buallit. Dhe më njëherë në momentin që ju do t'i përdorni një nga postimin tuaj, vetë Instagrami do ju vërë në dieni se në momentin që ju i përdorni këto, të gjithë ndjekësit tuaj, por edhe personat e tjerë, do shikojnë që jeni bërë pjesë e këtij komuniteti dhe mundeni dhe të shpërndani me personat e tjerë. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me Facebookun, i cili ka vendosur dhe një opsion për t'i bërë like në një formë tjetër, por edhe sikurse vihet re. Edhe hashtagu viti i buallit ka marrë 210.000 persona të cilët kanë postuar për këtë ditë. Por njëkohësisht për personat e cilët nuk duan që të postojnë disa nga ngjitësit e këtij viti, por njëkohësisht duan të bëhen pjesë e kësaj fushate, e kësaj nisme dhe këtij historiku që përdoret në Instagram, mjafton të hapin postimin e filtrave, që edhe opsionin e filtrave që ka Instagrami dhe të bëjnë një fotografi dhe në këtë moment do bëhen pjesë e këtij komuniteti në mënyrë që të festojnë të gjithë online në këtë vit të ri kinez të buallit.